Unë që kur kam qenë e vogël, jam marrë me këngën, edhe shkollën pedagogjike e kam fillu për arsye të këngës, sepse në atë moment ishte shansi im Festivali Gjirokastrës, unë u paraqita në zonë me një këngë, edhe ajo pati shumë jehon, nga aty kalova në Peshkopi, në shkollë të mesme, ku më dhanë bursë, edhe bashkë me shkollën vazhdova dhe këngën, ku jam aktivizu vazhdimisht me estradën profesionistët Peshkopisë. Dhe disa nga këngët tuaja janë hite edhe sot. Unë mund përmend Fusha e Korabit, Kur përthollë Elberi dhe shumë këngë të tjera që ti do na e kujtosh vetë. Ke ndonjë përzemër që ndoshta e mban si këngën më hit për veten tuaj, por edhe për publikun? Të them të drejtën, mua më pëlqejnë të gjitha, por e shoh edhe vetë, domethënë kur unë deputoj një këngë përpara publikut, nuk e shoh se sa e duhet të roket publiku. E shoh se sa ja bëj qefin vetes unë me atë këngë në moment. Në qoftë se unë jam e kënaqur me veten, atëherë jam e bindur se publiku e ka pëlqyer. Për ndryshe, edhe në qoftë se më ka dhënë dorë trokitet për respekt publiku, unë e kuptoj që diçka nuk ka shku. Dhe këto këngë që unë thash pra që janë bërë hite sot këndohen nga shumë këngëtarë të rinj. Nuk e di si ndjeni ju që i dëgjoni të kënduara nga këto këngëtarë këngët që ju i keni interpretuar për shumë vite në karrierë. Më pëlqejnë shumë nga këngëtarët që kanë kënduar këngët e mia, por nuk më pëlqejnë ato thënjet që unë po e kënoj këtë këngë se është këngë e popullit. Po duhet ta dinë ato artista se edhe në atë kohë ku këto këngë kanë me të popullit, ka pas emrat përveçshëm. Pra krijues, qoftë tekst, qoftë muzikë. Dikush i ka kriju tekst dhe muzikë. Kështu që duhet kenë respekt për krijuesin e këngës. Ato shprehen, është këngë e popullit se kështu është një ligj që është bërë gjatë me para viteve 90, çdo këngë mund të këndohet nga gjithkush sepse është këngë e popullit. Jo, kënga është e popullit, ne kur dalim kënojmë për popullin si atëherë si sot, por ka emrat përveçshëm, ka krijues muzike edhe teksti. Po, është e vërtetë sepse është quajtur këngë e popullit sepse është kaq popullore që e don populli, por çdo këngë ka krijuesin, qoftë tekst, qoftë muzikë. Dhe unë do ndalesha pak këtu tek pjesa e krijimtarisë suaj, se ju përveç se interpretuese e këngës popullore me një mjeshtëri të lartë artistike, ju jeni kantautori, ju keni krijuar këngët tuaja. Shumë për këngëve tuaja, qoftë tekste, qoftë muzikë. Mund ndalemi pak tek pjesa e kësaj krijimtarisë muzikore dhe të teksteve të këngëve. Mua aktivizimi në estradën profesioniste të Peshkopisë gjatë viteve të shkollës më ka ndihmuar në ecurinë time si artiste, por në atë kohë estrada kishte një farë plani, edhe duheshte repertor, kishte tre premiera në vit, për 3 premiera duheshte këngë të reja, edhe më është dasht që të krijoj vetë. Fillimisht, më dukeshte vetja, domethënë e pafuqishme për të kriju. E u bë një festival i këngës popullore të rrethit Dibrës, ku aty krijova, më thotë, udhëheci artistik, Liri thotë gjej një këngë, thotë ta kënojsh në festivalin e këngës popullore. Okej, them unë, edhe u mundova të marr një këngë të hujën, ja. Të hujën e kam fjalën trevave shqiptare jashtë. Nuk po më pëlqente asnjë, domethënë këngët ishin shumë të bukura, po që të paraqitesh në një festival nuk ishin, edhe unë ula vetë, bëna një tekst, bëna një muzikë një herë, më erdhi një motiv, edhe nga i motivi i vona një tekst dasme. Kjo është kënga Oj Zogo. Edhe e paraqesën në festival unë këngën. Kënga që shumë e bukur, u prit nga komisioni që pa gjithë aktivitetin, por u qu njani dhe diskutoj që kënga ka nuanca slave dhe nuk duhet të paraqitet në konkurim. Kështu që
ra si këngë për momentin. Unë e kënova pastaj turnet që bënte estrada në për fshatrat e Dibrës, e këndova, kurse në skenë nuk mund Pra tani zbuluam që edhe kënga Oj Zogo është këngë e juaja. Pra një nga hitet e këngës popullore. Po, e kanë këndu shumë këngëtar, edhe duke e këndu shumë këngëtar, ajo ka normal që humbet një farë orientimi për autorsin. Lë një këngëtare e re, tha me një festival që u kënu këtu, një këngëtare e Kosovës, tha Fifi me sa kujtoj unë, tha tashi tha do këndoj një këngë, tha shumë të vjetër kosovare, tha, oj zogoj e lek me vija. Thash me vete, thash po me gos, thash për ty, thash është shumë e vjetër kjo këngë, se ajo është fëmijë. Ajo është mushatare me fëmijët e mi, po thash, jo është këngë që e kam kriju unë. Tani unë do të pyes, ju e keni krijuar pra Oj Zogo, do të pyes pse pikërisht u bë hit kjo këngë? Çfarë kishte të veçantë? Kjo këngë është e thjeshtë, si këngë, se edhe kur krijohet kënga, s'duhet ta bombardojsh me tekst shumë. Teksti i thjesht, pra i lexueshëm, i kuptueshëm. Teksti i thjesht që ta kuptoj njerëzit, mos të përtypet fjala në këngë, po të thuhet fjala tamam. Po edhe vija melodike shumë e bukur. Po edhe vija melodike rastisi mirë, edhe u pëlqy, u kënu në gjitha trevat shqiptare. Lirie, ju jeni vlerësuar në këto 50 vite karrierë dhe me çmimet ndryshme, pra qoftë artiste emerituar në vitin 1988 dhe pas ditën 90 edhe me mjeshtër i madh, por dhe me një çmim tjetër që do na thoni. Kaluar se Skënderbeut. Po janë vlerësime, domethënë që janë për kontributin që ka dhënë muzikë. Çfarë janë këto vlerësime për një artist? Kur vlerësohet artisti vetë merr si kurorëzim të punës që ka bërë. Po të them të drejtën, kur kam fillu të këndoj, nuk kam menu për tituj. Për asgjë në botë, kam mendu vetëm të këndoj. Deri aty sa lutesha që ta merrte vesh të thejtësi artistik i zonës, se unë këndoja. Së më shkonte menja se unë do isha këngëtare me tituj. Kur filluan vlerësimet, filloi festivali Gjirokastrës, mora medaljen në Infrashërit, shkova në festivalin tjetër, mora urdhrin e klasit 3, mora urdhrin e klasit 2, pastaj me estradën, po shumë vlerësime kam pas, plus asaj, pastaj filloi në 88-ën mora titullin artiste emerituar, më vonë mora mjeshtër e madhe, më vonë mora atë. Shumë artist, ju jeni shumë modeste, po artist këngëtar, si që jeni dhe juve, që kanë një kontribut kaq të madh në artin shqiptar. Në fakt, pak janë nga ato shumë rrallë që e kanë trashëguar të pjesë të artit tek familja. Ju e keni trashëguar tek vajza juaj Ingrid Jushi, një këngëtare talentuar në zhanrin e muzikës lehtë dhe asaj popullore. Nuk di sa ka ndikuar Liria ju si nëndë, si artiste profesioniste tek formimi se artistik. Në hapat e parë, kur ka fillu të këndoj, ta pëlqej muzikën, ajo ka pas idhull tjetër kënd. Njerë kishte Afrodita Zonjën. Ka qenë një këngë për kongreset, edhe ajo turrështe ke televizori me një gjuat këngë. Më vonë doli Parashivia që ka pas atë vesin që e hidhte balukën kështu. Pra edhe në pjesën skenike, domethënë interpretimet. Në pjesën e lëvizjeve, ajo i mante gishtat në flok, edhe i jepte balukëve, si që jepte Parashivia, domethënë filloi aty. Pastaj më ka ndjek hap pas hapi, mua në skenë, edhe në për turnenat, e kam marrë vazhdimisht me vete, dhe nuk jam detiru asnjëherë përveç se në nuanca që kam ndërhy kur këndonte ndonjë këngë, futesha kur këndonte tek nuancat. Aty më pëlqente të kishte nuancat sinkron. Ndërsa që t'i them të këndoj apo mos të këndoj, jo. Ajo vetë sot ka ecë shumë mirë, këndon,
Po, ka dhe një punë, ka mbaruar edhe shkollën e lartë për juriste. Në fakt, shkëlqyeshëm ka mbaruar. Ka mbaruar shkëlqyeshëm edhe vazhdon si juriste pra një institucioni. Ju do donit më tepër ta shikonit i ngritin në muzikën e lehtë apo atë popullore? Faktikisht, muzikën e lehtë ka kënduar shumë bukur, por këndon shumë bukur muzikën popullore. Ka fillu ta këndoj shumë bukur muzikën popullore. Dhe kjo më pëlqen. Dhe ju keni realizuar duetën, në fakt bashkë me Gitin, qoftë ke këngë moje, duetë pra në bashkëpunim. Si kanë qenë përshtypjet e publikut që ju kanë parë në bi, pra qoftë dhe në kombinim të zërave? Pra dy breza. Hapa telefonin një ditë ke YouTube dhe pash komentet tek një duet që kemi bërë bashkë. Edhe thonte njëna, wow, sa bukur kjo vajza. Tha, u habita si ka mundësi, ki zë më i bukur se i lirijes. Por kur mëra vesh që është e bia, aty nuk kam që a them. Ju jeni Zonja Rasha një artiste profesioniste, një artiste e madhe e muzikës shqiptare. Unë do të kërkoja tani edhe një mendim për brezin e ri të këngëtarëve të muzikës shqiptare, konkretisht të asaj popullore. Cili është mendimi juaj? Ka prurje apo ka devijime më tepër? Ka shumë prurje, momentalisht ka shumë prurje, edhe nuk ka devijime, që një momenti i Tallavas, kur u fut Tallavaja, pat edhe tek ne ndikoi, gati na u prish edhe një farë forme e kënduara, por tani është një gjenerat që po merret me këngën folk, tamam. Pra janë rikthyer tek tradita. Janë rikthyer ke tabani. Janë shumë mirë, momentalisht është shumë mirë. Dhe shumë artistë të ri ju kanë kërkuar dhe bashkëpunime në duete. Ju gjithmonë keni pranuar, i keni mbështetur në fakt, dhe kjo është gjë e mirë për të mbështetur brezin e ri, pra edhe për t'i dhënë pak kurajo për të vijuar rrugtimin e tyre. Të them të drejtën, kam pa këto këngëtarët që janë me emër, vazhdimisht bëjnë duete me një të rangut vetë. Unë më pëlqejnë, sepse është, tek ata është një këngë e arrirë. Dhe më thonë, është 100% e arrirë, e një gjënë me knajsi. Ndërsa unë nuk kam zgjedhë këte, unë kam zgjedhë të këndoj me një që s'është nivelin tim, ai mund të bëhet në mbi mua, mund të bëhet shumë më i mirë se sa unë, por e kam zgjedhë nga ato që janë të pa afirmuar. Si për t'i dhënë një shtytje. Sepse nuk dihet se si ka hallet. Edhe është gjë e mirë që ke bërë. Është gjë shumë e mirë që ta prezantosh me publikun, pastaj nëse e pëlqen publiku, ai ecë vetë.